E tani do ndalemi në bisedën e parë për ditën e sotme, sa është ndërlidhur fusha e studimeve të diplomuarve në UP me profesionet e tyre aktuale, është projekti i radhës i cili na vjen nga organizata Ktheju Tokës Tënde. Për këtë projekt, por edhe për planet e ardhshme të kësaj organizate, do flasim këtu në studio së bashku me Elona Mustafa dhe Adej Mehmeti. I ftojmë. Mirë se vini. Mirë se vini. Elona dhe mirëser dhe të kënaqësit ju kemi këtu. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Faleminderit juve për hapësirën dhe mundësinë. Patjetër, është kënaqësi. Ky është projekti jonë i parë që vetë kemi fillu, e kemi fitu në bashkëpunim me Heras Plusin. Financuohet edhe nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit bashkëpunim me ADAN Austriake. Qëllimi është me pasë sa po mundet Universiteti i Prishtinës me prodhu kuadra që kam i përmbush kërkesat e tregut. Edhe me pa që këta të diplomuar pas studimeve, apo kyqe në një profesion i cili përkën me atë që ka studiu për 3 ose 4 vite, apo po detyruan me vazhdu në një profesion tjetër. Fakultetet janë fakultete filozofik, ekonomik, juridik dhe FSHM-n, fakultete shkencave matematikore natyrore. Do me thonë, këto e në 4 fakultetet kryesorë ku na dhe kemi mu bazu, dhe të vjeqori, prej 2019 dhe në vitin 2021, ka mu konë targeti jo. Ka më realizu në përmjet instrumentit të pytësorit, një pytësori që le ka më realizu online në përmjet platformës SurveyMonkey, e cila ka më nabo që me mbledh dhona për ata që janë diplomu edhe me pose ku janë të pëmësuar tash. Kanë me qenë rreth 1000 anketa prej 4 fakulteteve ashtu që si ka dheo. Sa i përket mostrës, kam me qenë, dhe më thonë, klaster, sepse është kjo kër i grupën, si që kemi grupuar një në 4 fakultete, si edhe kam me qenë e qëllimshme, sepse të gjitha ta që kanë me qenë në respondent anketës tonë, kanë me qenë të diplomuar edhe një kësisht të punësuar. Pasi që të imbledhen të gjitha këtu, dhe më thonë, kemi me bë analizimin e këtyre me programin e SPSS, të cili është program për analizimin e dhonave, edhe kemi arrit në përfundimeve të caktuara. Sa parashihet që do zgjatë deri në përfundim dhe deri të plasohet rezultati? Në dhjetor, në fund të këtij viti, përgatitja është fillim vitit 2023, pritet që projekti të jetë i përfunduar, ku edhe pas përfundimit ne do të realizojmë video të ndryshme, duke shmërtuar në rrjetet tona sociale për ta pa edhe rezultatet ku ne kemi arrit pasi që kemi bledh dhonat dhe kemi analizu ato, do të organizojmë gjithashtu një konferencë në Fakultetin Filozofik të Universitetit të Prishtinës, ku do të jenë të ftuar përfaqësues të Heras Plus, profesor, koleg, media, për me parë rezultatet tona. Impakti të prej këti studimi, ka më konë përkatësisht të gjeneratat e reja, do me thonë nëse këj projekt vëtë se përfundon në fund të janarit të vitit 2023, atëherë i bjen kjo që studentat e ri, vetëse kanë mi po këto dhëdhonat, për cilat edhe kanë më konë të publikushme, edhe kanë me ditë paka shumë se ku janë, ku dojnë me hinë fakultet, edhe ku kanë, sa është probabiliteti që mas studimeve ata me post një vand punës edhe me post një karjerë të zhvillume. Do me thonë kjo është qëllimi edhe i projektit. Kjo bënd që me ditë statistikisht, ku jemi, edhe me abo të dishme një studenti që vetë se dënë një nëzonsi që dëmë orë, dëmë thonë, në fakultet, me di që nëse hinë në të drejtim, që shko më konë të regu i punës, edhe so ko hapsim për të. Edhe në këtë formë japën shumë të letë vendimin për studime, me qenë se sidomos në shkollat e mesme, janë ato pikpytjet. Pas ti projekti është pra apar që vitin tjetër të kemi diçka tjetër? Me qenë se këj vitë që është duke do marrë me këtë projekt me hullumtimet dhe gjithka. Halove se pa përfundu edhe këj projekt, jemi në bashkëpunim me kolegë tonë, bashkë themelus të organizatës dhe jo vetëm, përveç bashkë themelusve kemi edhe një grup tonin që punojmë këjtë bashkë, edhe jena shumë ofër me komunikim mbi aplikimet të ndryshme. Po fi mundu me rrugë edhe projektin i cili ka të bëjmë investimin e diasporën të Kosovë, për arsye se
ju çdo kush që shkon në migrim qëndron për gjithmonë atje. Kemi shumë raste në Kosovë të cilat janë kthyer, kanë investuar në Kosovë, edhe kemi mundu me bledh intervista për me marrë eksperiencën e tyre që kanë qenë ato jashtë vendit, cilat arsye i kanë shtyë më largu, cilat arsye i kanë shtyë më kthy prapë vendin tonë me investu. Kemi fillu vetëm një grup shumë i vogël, ku vese kure kemi themelu, kështu që sot është një grup ma i gjerë i organizatës, kështu që unë një bëjthirje publike që edhe mu bashkan gjitë, njëtën ko, deri sa të bashkan gjitën, mu në vetëse me bo follow në Instagram, këthejo tokës tënde, .ktt, ose në Facebook, këthejo tokës tënde, .ktt. E fundit jashtë organizatës i jashtë tyre projekteve, cila është një gjë që ju dhe doni të ndryshonit në Kosovë, personalisht, për të dy është pitja? A të filloj. Po, Ade. Se ke dhe emrin Adet për shtatet më organizatën në vendin me gjitha. Absolut. Unë mendoj që sa në kryesor që duhet me mritë publiku, është që se cili parim me fillu prej vetë vetës. Nëse na nuk nisemi individualisht me përmisu jetese në Kosovë, nuk kemi pse mja alon fojnë dikuj tjetër. Absolutisht, nuk heket prej listës që ka faktor të ndryshëm, pse jeta në Kosovë nuk është si në Gjermani, si në Zvicër e tjera tjera, mirë po duhet me mi fillu prej vetës, të fillu prej përdorimit të produkteve tona. Kemi shumë produkte cilat mujna mi përdorë, edhe në përmjet blerjes e këtënve produkteve, e bojmë që shteti jonë me pas fuqi kontore, me pas kapital, me pas të hyra. Edhe këtë të bojmë që një i ri mos me pas arsye me dalë jashtë, për arsye sepse e përfundon fakultetin, më falë, e përfundon studimet, edhe e ka një vend punës, për arsye sepse se cili për nesh kemi kontribu me vakt. Kështë që unë ju bëj ftes të gjithve që mi përdor produktet vendore, për arsye sepse kjo bën që gradualisht të rritë mos me lëshu vendin edhe me najtë në Kosovë. Edhe shteti me u zhvillua akoma më tepër. Mesazh për gjithë që edhe nëse dalin jashtë, ku të kthehen, do me thonë me marë eksperiencen, unë vetëm konë jashtë, edhe ku më po që jetesa nuk ka një farë, okej, kupto që infrastruktura, nivelli ekonomisë e tjera-tjera në shumë a mirë, mirë po edhe atje duesh me përnu, edhe gjysën t'i nëllë toksa, edhe do me thonë kjo, do me thonë, edhe në Kosovë ka të ardhme, në varë për perspektivës, që nëse se cili fillojmë me po një perspektivë pozitive në bjetese në Kosovë, atëherë Kosova komukon shumë a mirë sësa që është. Shumë a mirë. Dhe një mesaj nga Elona, qëfar me ndonë ti se du të ndryshojë në Kosovë? Po, ashtë që të cikë edhe atë dheo, mirë po migrimi se fenomen është aja që ka një po në shqetësën për momentin mas të tepër si shtetë, mirë po nuk është asë një fenomen cili mundemi me ndalë nëjë si organizatë, por që është një fenomen cili duhet mi kushtu me mendje institucionet shqetërore duke pilu prej qeverisë, sepse ikja të rrimin nga vendi bën që me ikë është edhe një kësishë edhe ikje e trurit, sepse kemi edhe shumë të diplomuar të cilët gjejmë punë me profesionet e tyre jashtë vendit, e lëshojmë vendin e tyre, edhe në këtë mënyrë du më thonë, ajo shteti jonë i humbë ato kuadrët profesionale, që që është migrimi ajo që për më momentë të mendoj që është pika ma shqetsuse, me cilën du të më mire edhe organet kompetente, që më mundu për me ofru kushte që të rindë mësë me po të ardhme tyre vetëm jashtë vendit të Kosovës, mirë po me u fokusu me investu në vetën e tyre, fillimisht e pastaj me ndje vetën të sigurt në vendin e tyre, që ata me mendu edhe të me planifiku të ardhmen në shtetin e tyre. Pa tjetër, mirë, me këto mesajë në kështu kemi artë në fund të kësa interviste, urdoj shumë që t'ju realizon kërë projekt t'ju shkoj shumë bare dhe t'ju realizon gjithat të tjera. Pastaj, falimderi shumë që i shetë. Falimderi shumë, knaci.